Përshëndetje, mirë se erdhe te kuzhina ime. Sa do të ndaj me ju një recetë të mishit të koq të cilën e gatova në multikuker për një kohë mjaftë të shkurt dhe që doli shumë e shishme. Do të na duhen copë të mishit të koq, unë mora vetëm 3 copë pasi që jemi vetëm 3 persona. Tek multikukeri të cilin e kemi vendosur në rrim, do të shtojmë pak vaj. Dhe pastaj me njëherë do të vazhdojmë duke shtuar mishin e koq. Programin në multikuker ende nuk e kemi lëshuar, fillimisht po i vendosim të gjitha çka na duhet dhe pastaj do e lëshojmë që t'i furgojmë. E kemi renditur mishin e koq në tenxhere, tani do të shtojmë pak qep. Gjithashtu do të shtoj edhe pak karrota. Këto janë dy perime të cilët mishin e koq e bëjnë shumë të shijshëm. Tani kalojmë tek programi Sear dhe klikojmë njëherë tek Start. Automatikisht fillojnë për 30 minuta që të punojë tenxhera. Do i forgojmë në këtë minutazh për pak minuta, duke e parë vazhdimisht me sy se si po e përgatisim. Por tani do të shtojmë edhe një copë të gjalpit. Dhe derisa gjalpi të shkrihet dhe perimet së bashku me mishin të forgohen, do të ndjekni procedurën në vazhdim. Kështu duket në fillim, dhe pas 5 minutave, mishin e koq e kemi ndryshuar anën, pra i kemi rrotulluar copat, pasi që kanë filluar që të vlojnë dhe po duken jashtëzakonisht shumë mirë. Gjithashtu lëshojnë një aromë shumë të mirë. Tani po shtoj pak biber të zi të bluar, krep, pra të gjitha melmesat të cilat juve vetëse ju pëlqejnë, pak biber të koq të bluar, vetëm pak, sa për ngjyrë. Pak origano ose majdanoz. Dhe pak vegetë. Pra të gjitha melmesat nga pak, pasi që në krejt në fond do të shtojmë edhe pak fant. Gjithashtu këtu kam shtuar vetëm një gotë të çajit me ujë, pasi që ujin të cilin e vendosim, ai ujë do të na mbetet. Vetëm na duhet sa për pak sos. Pra e kemi ndalur programin Sear, tani po e mbyllim tenxherën, avullën e kemi të mbyllur dhe kalojmë tek programi Meat, adjust që të zgjasim programi për 45 minuta dhe me njëherë tek starti. Pra, derisa ujin e kanë nxjerr tenxhera, programi ka filluar për 45 minuta dhe ne tani po përgatisim pire. Shtojmë pak ujë. Vazhdojmë i shtojmë edhe pak qumësht, vetëm pak vaj, dhe do t'i shtojmë gjithashtu edhe pak veget dhe do e lëmë derisa të nxehet mirë të gjitha së bashku. Për të vazhduar, tani që të shtojmë pastaj edhe pirën. Pra pirën e kam të gatshme, ju mund të gatuani edhe me patate të cilat pastaj i shtypni dhe i përgatisni sipas mënyrës tuaj. Pra i shtojmë vegetën, një lugë e gjysmë me veget dhe i presim derisa që të vlojnë. Pra kur janë duke vluar, e largojmë tenxhirën nga zjarri dhe pastaj e hudhim një pako me pire. I përzijem bashk dhe pirën e kemi vetëse gati pastaj, pra në pak minuta për një kohë të shkurt, derisa mishi do të na përgatitet në anën tjetër. Dhe kështu vetëse e kemi një drek ose dark shumë të shishme, të cilën nëse e provoni edhe ju do e shikoni se me të vërtet ka shumë shije. Tek tenxhera na ka mbetur edhe 11 minuta, po presim edhe ato minutat, pra në këtë moment e kishim tenxhera në të cilën e ka përfunduar programin, e ndalim tek cancel dhe unë e afroj tek ventilatori në mënyrë që ta largoj avullin e tenxherës. E lëshoj ventilatorin, pastaj e liroj avullin e tenxherës. Tani do të bie pulla e avullit poshtë dhe kemi gati që të hapim tenxhirën.
Besoj se edhe ju po e shihni se ka dalë një mish shumë i qeshëm, pra është zier shumë mirë. Tani e kemi marrë pak nga lëngu i mishit e kemi vendosur në një gotë dhe do të shtojmë një lukë të gjelës me fant të gulashit. E përzijem në mënyrë që të tretën të gjitha melmesat së bashko mirë me ujen dhe pastaj këtë lëngë do e shtojmë tek mishi për të përgatitur pak sos. Pra mua më pëlqen kështu, edhe bëhet shumë e shijshme. Besoj që nëse e provoni edhe ju do e shikoni se me të vërtetë ka një shije shumë të mirë. Gjithashtu është një drekë ose darkë ideale nëse dëshironi të përgatisni për ndonjë musafir. Del pjata shumë e shijshme dhe gjithashtu edhe ka shumë bukuri pjata. E lëshojmë vetëm për një minutë tek programi Sear. Edhe start, edhe ja hedhim lëngun të cilin pra e përgatitur me fant, në mënyrë që të na trashet vetëm pak lëngu dhe të bëhet një lloj sosi i lehtë edhe shumë i shijshëm. E përzijem ngadalë që të përzihen të gjitha melmesat së bashku dhe mishi, pra të merr shijen e njëjtë me sosin. Edhe pastaj pra për një minutë e kemi vetë gati sepse fillon më një herë që të vloj dhe trashet pak në atë mënyrë që neve na duhet. Ja shikoni ka filluar me një herë që të trashet, edhe me një herë e ndalim pastaj edhe programin e të nxjerrës dhe e kemi gati që ta servojmë që të jetë i nxehtë dhe ta shijoni edhe jo. Shikojni pra, kemi gati. Neve na ka pëlqyer jashtëzakonisht shumë, nëse e provoni edhe juve, shpresoj që do t'ju pëlqej edhe pasi që është një recetë e thjeshtë gatimit. Nëse e keni edhe jo multikukeri, gatuhet pra shpejt, gjithashtu mishi bëhet shumë i butë. Pra ndalim programin, e vendosim në pjata dhe me një ani kam shtuar edhe një sallatë verore. Pra tani e kemi gati. Kam shtuar pirën, sallatën verore dhe mishin e koq me sosin të cilën e kemi gatuar. Bëhet një pjatë shumë e shishme, sidomos nëse keni edhe musafir, do i leni pa mend. Mirë mbeqje dhe vazhdoni të më mbështesni.